Pastrimi i territorit nga zona e rrezikshme me municione luftarake ndër vite ka qenë një sfidë e vështirë për Shqipërinë, që ka marrë edhe jetë njerëzish. 20 vjet pas krijimit të grupit të parë të azgjësimit të municioneve të tepërta rezulton se janë pastruar 1000 hektar, ndërsa janë azgjësuar 55.000 ton municione të llojeve të ndryshme. Ministra e Mbrojtjes Olta Gjaçka shfrytëzoi edhe një herë rastin për të kujtuar tragjedinë rënd të Gërdecit, duke theksuar korrupsionin që solli edhe humbjet e jetëve njerëzore. Se sa e rëndësishme dhe e pazëvendësueshme është kjo kompani dhe sa të rrezikshme janë pasojat nëse kjo trashëgimi municionesh dhe armësh lihet në mëshirë të fatit apo akoma më keq në mëshirë të korrupsionit dhe abuzimit siç ndodhi në Gërdec në 15 mars të vitit 2008. Patjetër që i takon drejtësisë të thotë ende fjalën e saj për atë tragjedi që mori 26 jetë njerëzish të pafajshëm. Gjaçka vlerësoi punën e bërë nga efektivet e forcave të armatosura gjatë kësaj kohe në këtë sektor tepër të rrezikshëm. Duhet shumë guxim, por mbi të gjitha duhet një ndjenjë lartë detyre për të rrezikuar jetën në një nga aktivitetet më të rrezikshme me të cilat mund të përballet një efektiv i forcave tona të armatosura. Ministra e Mbrojtjes kujtoi edhe tre pjesëtarë të forcave të armatosura, të cilët kanë humbur jetën gjatë operacioneve për pastrimin e territorit dhe azgjësimit të municioneve të rrezikshme.